Faleminderit e nderuar kryetar, faleminderit për pyetjen e nderuar deputet. Është evidente që inspektorati punës ka pas resurse jo të mjaftueshme. Pra fillimisht, para se të arrijmë edhe tek teknologjia, pra vetëm si numër inspektorët e punës kanë qenë në numër mjaft të vogël që pra e bën të pamundur mbulimin e tërësishëm të territorit të vendit. Në lidhje me këtë ne kemi shtuar numrin e lejuar pra për pozita shtesë edhe për 100 inspektor tjerë. Megjithatë, është procesi i rekrutimit i cili pra po e zvarrit këtë çështje me qenë se ligji që është në fuqi, pra ligji për zyrtar publik parashet që fillimisht të shpallen konkurse të brendshme e pastaj nëse aty dështohet të arrijet numri i kërkuar, të dilet edhe me konkurs të jashtëm, pra për rekrutim nga jashtë. Në konkursin e mbrendshëm që është shpallur nga informacioni që kam nga kryeinspektori punës, kanë arritur të rekrutojnë vetëm 7 inspektor të ri, sepse nuk ka pasur interesim pra nga shërbysit civil ekzistus, kështu që tani po proceduat edhe me konkursin e jashtëm. Kjo është sa i përket resurseve njerëzore, sa i përket resurseve teknologjike, në fillim pra problemi ka qenë që numri qendror nuk ka qenë fare i qasëshëm, e madje ka qenë edhe me pagesë, si dhe në disa prej rajoneve nuk ka qenë as funksional me qenë se për shkak të borgjeve që kanë pasur ndaj operatorit telefonik, numrat edhe janë shkputur. Kështu që është dashur të reaktivizohen numrat, të paguhen borgjet, si dhe tash është punuar edhe për vendosjen e një linje, pra që është pa pagesë me prefiksin 0800, në mënyrë që të lehtësohet thirrja për qytetarët. Si dhe që tjetë, sa i përket informacioneve në vazhdimësi, unë do t'i ftoja gjithë punëtorët dhe qytetarët, pra punëtorët e sektorit privat, që të përcjellin edhe informatat që ipen nga inspektorati punës, qoftë në faqen e tyre, apo edhe në faqen në rrjetin social Facebook, si dhe për të siguru që ankesa e tyre pra merret parasysh pa tjetër, qoftë edhe në rastet jashtorarit të regull të punës, të preferojnë edhe dërgesën me e-mail, pra të ankesave në mënyrë që ato pastaj të protokollohen në të shkruar, të sigurohemi që i kemi të protokolluara dhe të trajtohen sipas radhës. Por megjithatë, pra kemi bërë hapat e nevojshëm, normalisht që po punojmë çdo ditë në mënyrë që të përmirësohet çësia, por të përmirësohet edhe puna dhe shtrirja në teren sa i përket inspektoratit punës.